Logikisht, projekt investimi i 1 miliard dollari vajzës dhe dhëndrit të ish-presidentit të SBA, Donald Trump, është një zhvillim i madh i rëndësishëm turistik dhe ekonomik, pra të zonë bregdetare në ishullin e Sazanit e Zvërnecit, dhe është mirëpritur si i till. Por ky projekt investimi u negocua fsheta se privatisht nga kryeministri Edi Rama, duke i servirur vizitat e shpeshta të çiftit Ivanka Trump e Jared Kushner, dhe sekserit të tyre Richard Grenell, si gjoja vendi përzgjedhur për pushime mes plazheve të mesdheut e fqinjve, prej magjepsis nga bregdeti i zhvilluar turistik bregdetar në Shqipëri, në nudheqjen e Bablokut. Në fakt, doli se Trumpët kishin ardhur në Vlorë për të bërë biznes me projektin për resortin luksoz në ishullin e Sazanit, ndërsa projekti tjetër është në zonën e Zvërnecit, me disa rezidenca ku do ndërtohen hotele, qendra tregtare, vila kazino e mjedise tregtimi. Deri ditën që këtë projekt biznesi e publikoi Bloomberg, pazarin për resortin në ishullin e Sazanit dhe në Zvërnec e dinte vetëm kryeministri Edi Rama, asnjë ministër, madje as shefat e NATO-s dhe as presidenti i Republikës, që ishullin e Sazanit e ka në juridiksion si zonë ushtarake, sepse vetëm Babloku e ka projektuar këtë si një pazar të fshehtë me çiftin Ivanka Trump e Jared Kushner dhe sekserin e tyre Richard Grenell, gjë që konfirmon edhe qëllimin e vërtet përse Edi Rama shkonte si klient te hoteli Trump në Washington. Pamfleti e ka thënë që në fillim që këto dy projekte do të jenë zhvillim i madh për turizmin bregdetar të Shqipërisë, por është skandal shtetëror që kryeministri edhe këtë herë ka bërë pazare të fshehta e private, duke marrë vendime personale në emër të qeverisë. Është skandal që kryeministri Edi Rama ka bërë pazar për të dhuruar dy pasuri kombëtare me vlera miliarda euro, ishullin e Sazanit me sipërfaqe 5.7 km katror dhe zonën bregdetare të Zvërnecit me sipërfaqe 5.1 km katror, sikur ja ka lënë trashëgim babai, kur ato janë territor shtetëror. Skandali thellohet më tej kur mësohet se ishulli i Sazanit dhe zona e Zvërnecit do t'i dhurohen përfundimisht çiftit Ivanka Trump e Jared Kushner për të ndërtuar resorte, por për këto biznese ato nuk do paguajnë asnjë taksë qendrore e lokale dhe nuk do japin asnjë 100 dark fitim në argën e shtetit shqiptar për 99 vite. Prandaj kryeministri e humbi kontrollin dhe goditi gazetaren kur u pyet se çfarë fitimi ka Shqipëria nga këto investime, sepse nuk do të ketë asnjë fitim. Përkundrazi, milionat e fituara do ngarkohen në helikoptere do shkojnë te familja Trump. Sipas pazarit, sipërfaqet e Sazanit dhe Zvërnecit do jenë pasuri e përjetshme e familjes Trump, që do ndërtojnë resortet si gjoja të përzgjedhur investitor strategjik, por de facto është lobimi i Edi Ramës për të garantuar vazhdimsinë e pushtetit me fuqinë e Trump, nëse ai do zgjedhet presidenti SBA-s.